punum jashtë në Gjermani. Çfarë do të bëjmë për më kthy? Edhe me kemi vendosur me më mirë për këtë punë. Fillimisht ja kemi nisë me 70 cupa. Tashti kemi arrit numrin 1500. Synimin e kena me rrit dhe 5-6000. Po e kemi edhe dhe të vogla quhen luftarak. Mijën i kom pos këto edhe në bisedë me shoqen çfarë do të bëjmë për më kthy, çfarë punë do fillojmë edhe me kemi vendosur me më mirë për këtë punë me pula. Duke e ditur që gjithmonë është lavardia më mirë me ta. Që 2-3 vjetë, dhe më thonë, kemi pas kapak, jemi morë me pakic, dhe edhe duke ndërtuën gradual. Si vjetë që 3 mujve që kemi fillu me ma shumë, kemi bo rrëth 1500 cupa tash i kemi, zoj edhe pula. Kemi lojet amrok, kemi një mshira dhe super hark, po e kemi edhe të vogla quhen luftarak. Zoj të vogël luftarak i kemi, që të po tash e kemi këto rrosat. Normal ambientin e mbajmë gjithë me fëmijë, po dhe me shokun. Gjithherë mëngjesin kur dalim e pastrojmë fillimisht, nëse ka nevojë për me kosit. Barin me kosit ose më avadit pak barin që më rrit me pas gjelbrimin e vet. Pulat normale dojnë shëndetshëm, po edhe i mbajmë shëndetshëm me drithra naturale, jo me koncentrata e diçka tjetër, po me drithra naturale i ushqejmë. Po nuk e kum pasën problem se e bëj këtë punë me pula për shembull. Shoku kur ishte në Gjermani, fëmia ishin këtu, na diçka më bën, më kanë edhe nga të fëmijëve, edhe e morën vendimin që më kthyen me qelën që të fermë me punu me pula. Nuk është shumë punë e shtirë, lypë, normal, punë lypë. Na qëmi më nxes 7 ora, dalmi ju qesmi, ilëshojmë, e pastrojmë. Problemi është në qëfë se ka viruse, në qëfë se smuhën, aja është problemi, që duhet më mirë ma shumë të na, ka punë ma shumë të na. Sa për që veç që ju qesmi nuk është shumë punë, nuk është shumë punë e rëndë. Fillimisht ja kemi nisë me 70 cupa, ma ndaj i kemi bo dhe në 300, tashti kemi arrit numrin 1500. Synimin e kena me rrit, dikon dhe në 5-6000, fillimisht do të një sol në mund gënë, aja shtolla në mund gënë, fillimisht do të me bo shtollën, venin e kemi. Po për mes telefonit, dikush porosit, dikush edhe vjen edhe këto, një ato që s'na din, pak bojna reklam, numrat i kemi telefonit në reklam. Në më fshati Beguncë është, komuna Vitinjës, nuk është si ma herët. Ta është njerës të është vedia pak ma e lartë, që mu shqy pak ma shëndetshëm. Këto është ma shumë se 100% bio. Këtë natyrale, është ambienti shumë i mirë, shanive na një ndimon shumë aja, është sekret i këti veni, është gjelbrimi, është zdi cila vitamin mund me mungu këto, është shumë ambienti i mirë për pullat. E kemë bo normal edhe për vete, gjithësë që shë kemë bo, po tash kemë punu edhe për meshitën, bashkësër, edhe orrat i kemi 100 trupa që shme thënën, 100 trupa orra i kemi tunat edhe ato gradualisht për një fitim. Kadal hala nuk janë prodhim shqitjes, po për atësën e me kemë bo. Normal monot me jetu një familje me punën që e bojmë në këto. Mesaj për trit është që vetëm idejen me gjetë një punë edhe me punu, se edhe në përëndim nuk ka tjetër, dush me punu. Është shumë ma shtirë se këto. Tu edhe me punu është shumë ma lehtë. Unë e kom punu atje, kom punu 15 orë, e ma tepër nështa. Edhe asë një ditë pushem nështa kom punuon. E këtu është shumë ma lehtë, shumë ma mirë, jenë në vendonin, jenë në shpitonin. Po normale për gratë, gjdo punë që e njësë me vullnet, aja normale që edhe kom me hecë. Pa marë para si që shka njësë, a kopsht, a pula, a lula,
se pidalloj bashkën me Lula. A Lula, a shka dhe që të punojsh, e ta kish vullnetin me punu, që është me mëngjes të puna, normale që edhe ka me hecën. Ja, po, ta është si cila firmë, e ko atë sekretet e veta, edhe na që shto po mundomi me pasën që me më rinë në tarnë.